Sekretari I Shtetit Antony Blinken theksoi angazhimin e Shteteve të Bashkuara për të rindërtuar dhe rigjalluruar aleancën ushtarake trans-Atlantike të NATO-s. Në vizitën e tij të parë në selinë e NATO-s në Bruksel, Zoti Blinken tha se aleanca ndodhet në një moment të rëndësishëm në përballjen me kërcënimet në të gjithë botën. And I've come to Brussels because the United States Kam ardhur në Bruksel sepse Shtetet e Bashkuara duan të rindërtojnë partneritetet tona para së gjithash me aleatët tanë të NATO-s. U tha Zoti Blinken gazetarëve ndërsa takohej me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s, Jens Stoltenberg. I pyetur në lidhje me ndonjë tërheqje të mundshme nga Afganistani, Zoti Blinken tha se Shtetet e Bashkuara ndodhen ende në një proces rishikimi të mundësive për të tërhequr dhe se për këtë do të dëgjonte dhe konsultohej me aleatët. Gjatë dy ditëve të ardhshme në Bruksel, ministrat e jashtëm të NATO-s do të diskutojnë dhe çështjen e Afganistanit. We went in together. Ne kemi hyrë së bashku, jemi përshtatur së bashku dhe kur të jetë koha e duhur do të largohemi së bashku, tha Zoti Blinken lidhur me përfshirjen e perëndimit në vend. I pyetur në lidhje me projektin Nord Stream 2, Zoti Blinken tha se gazsjellësi që po ndërtohej nga Rusia në Gjermani binte ndesh me interesat e vet Bashkimit Evropian dhe mund të minonte Ukrainën. President Biden has been very clear in saying that he believes the pipeline. Presidenti Biden ka qenë shumë I qartë duke thënë se ai mendon se gazsjellësi është një ide e keqe. E keqe për Europën, e keqe për Shtetet e Bashkuara. Në fund të fundit është në kundërshtim me Bashkimin Evropian dhe qëllimet e veta të sigurisë energjetike. Ka potencialin të minojë interesat e Ukrainës, Polonisë dhe një numri partnerësh të tjerë të ngushtë ose aleat. Dhe jam I sigurt se do të kem rastin ta përsëris këtë duke përfshirë ligjin në Shtetet e Bashkuara, I cili na kërkon të vendosim sanksione kompanive që marrin pjesë në përpjekjet për të përfunduar gazsjellsin. Nord Stream 2 do të anashkaloj Ukrainën, një aleat perëndimor, duke I hequr potencialisht mundësinë për të përfituar nga tarifat e vlefshme të tranzitit. Projekti gjithashtu do të rrisvarsin e Europës për energji nga Rusia e do të konkurrojë me dërgesat e gazit natyror të lëngshëm që vijnë nga Shtetet e Bashkuara. Rreth 95% e gazsjellësit është ndërtuar tashmë dhe ai mund të përfundojë deri në shtator sipas ekspertëve që monitorojnë të dhënat lidhur me projektin. Shtetet e Bashkuara druan se Rusia mund ta përdorë Nord Stream 2-shin si avantazh për të dobësuar Shtetet e Bashkimit Evropian duke rritur varësinë nga Moska.